Gjykata e apelit në Tiranë ka refuzuar kërkesën e ish efektivit Jeton Lami për t'u liruar nga burgu, teksa akuzohet se ka ndihmuar të shumë kërkuarin Ervis Martinaj për të lëvizur në disa qytete. Gjyqtarja e apelit Edlira Petri vendosi kështu të lërë në fuqi vendimin e gjykatës së Kurbinit, atë të arrestit me burg. 28 vjeçari i cili akuzohet se ka shoqëruar, ndihmuar dhe transportuar të shumë kërkuarin, nuk ka qenë në sallë, por të pranishëm ishin dy avokatët dhe familjarët e tij. Ai nuk ka pranuar të bashkëpunojnë, ndërsa cilësohet si personi kyç për zbardhjen e hetimit që ka nisur, për të zbuluar se çfarë ka ndodhur me Ervis Martinaj. Jeton Lami u arrestua pasi u shfaq në disa kamera sigurie, duke lëvizur në automjet bashkë me Ervis Martinaj, në një kohë kur ky fundit ishte shpallur në kërkim në kuadër të operacionit Plumbi i Art. Në dy raste, ish efektivi i forcave FAS ka refuzuar të flasë. Rasti i parë ishte brenda ambienteve të drejtorisë së policisë Tiranë ku dhe u arrestua. Edhe para gjykatës së Kurbinit, Lami ka refuzuar të flasë, duke mos dhënë asnjë detaj dhe arsye se pse shoqërohej në mënyrë të vazhdueshme me Ervis Martinin, dhe cili është fati i këtij të fundit.